Do të kalojmë në një lidhje në këto momente me deputetin e Partisë Demokratike, një kosisht edhe drejtues politik në Gjirokastër, zotin Tritan Sheu, për të diskutuar pikërisht rreth aksionit të djeshëm. Mosbindja civile dje ka bllokuar akset kryesore në vend dhe detajet tani do t'i ndajmë me zotin Tritan Sheu. Mirëmëngjes, mirë se vjen në Breaking. Kënaqësi. Atëherë, u duk se Partia Demokratike ditën e djeshme i është bindur në një farë mënyre mosbindjes civile duke zbatuar me përpikmëri orarin, pra u mbyll në orën 8 ashtu siç ishte lajmëruar. Shiko, Flori, përpara se të kaloj në këtë pikë, do më japësh 2 minuta për të vazhduar me atë me një temë që ti nisë në lidhje me Spakun. Po. E cila më mshëson si deputet i qarkut të Gjirokastrës. Janë bërë 2 denoncime në Spak për kryetarën e bashkisë aktuale të Kërcyrës dhe të Libohovës për korrupsion, për papajtueshmëri me mandatin për Libohovën, për vepra korruptive në Kërcyrë, siç janë ujësjellësat, siç janë mbetjet që janë të depozituara në vendet papërshtatshme, absolutisht krejtësisht të dëmshme për shëndetin e qytetarëve, siç janë investimet të cilat janë krejt në papajtueshmëri me çmimin dhe që realisht sot janë jashtë funksionit të tyre, apo në Libohovë, siç janë probleme që lidhen me kryetarin aktual të bashkisë, në papajtueshmëritë të tij me mandatin që ka marrë dhe me deformime të procesit zgjedhor, dhe realisht nuk kemi as edhe një përgjigje nga Spaku, megjithëse janë dërguar të gjitha dokumentet në ta, si për kryetarin e Kërcyrës, si për kryetarin e bashkisë Libohovës. Dhe kjo për absolutisht, unë këtë çështje e ngrita edhe në parlament, kur ishte drejtuesi i Spakut, ja ngrita atij direkt, nuk më dha përgjigje. Më tha që do ta shikoj dhe nuk kam as edhe një lloj përgjigje për këtë çështje. Nuk kam as edhe një sinjal për këtë çështje dhe vazhdon të flërin dosjet. Keni kërkuar informacion? Keni kërkuar informacion? Kërkova në parlament. Pas takimit që keni zhvilluar me kreun e Spak zotin Altin Dumani. Më mirë se kërkesa që mund të bëjë një deputet në seancën plenare, në sallën e parlamentit përpara direkt kryetarit të Spakut, nuk ka mënyrë tjetër më zyrtare se kjo. Në gjithë botën, kjo është mënyra më zyrtare që funksionon kur deputeti i kërkon direkt kryetarit të Spakut këtë çështje, i kërkon sqarime dhe padyshim ai duhet të më dërgonte një letër mbas seancës plenare, sepse normal që mund mos ishte informuar kur ishte atje. Por sidoqoftë, çështja është se këto 2 çështje, për kryetarin e bashkisë Kryqëzyrës dhe Libohovës, janë krejtësisht të bllokuara, të paralizuara, nuk po ndiqen dhe nuk ka as informacion kur kemi të bëjmë me vepra për dyshimin tonë dhe për denoncimin që kemi bërë. Pastaj takon organet drejtësisë, shikojnë. Kur ka të bëjmë me vepra të rënda penale, qoftë në ushtrim të funksionit të tyre, gjithsi kryetar bashkisë, qoftë në elementet tjetë që lidhen me probleme që kanë pasë për para se të zgjidheshin dhe që e bënin papajtushëm kandidaturën tyre dhe zgjidhjen tyre për kryetar bashkie në pas të ligjeve aktuale të vendit tonë. Dhe do të kalojmë pak tek ajo që ka ndodhi mbrëm. Padyshim mbrëm. Dhe ishte, unë do themi, ishte një protest. Janë bllokuar 6 nyjet kryesore, ato që konsiderohen si nevralgjike, le të themi, duke paralizuar në këtë mënyrë trafikun për 3 orë rrugës. Ishte një protest popullore, ja këtu është Lebani për shembull. Ishte një protest popullore shëmbullore. Me një mobilizim total të njerëzve për të protestuar, për të shprehur realisht atë protestën e tyre ndaj gjendjes së keqe që ka vendi, ndaj shtypjes, ndaj shkeljes lirive, ndaj varfërive, ndaj asaj cilë shqiptarët po detyrohen të braktisin Shqipërinë dhe të zbrazin këtë vend, ishte një protest me gjithmend e qartë, masive në gjithë territorin e vendit, e cila ishte tregoi që revolta popullore është e madhe në Shqipëri, që ndjenja popullore kundër këtij regjimi është shumë e fortë në Shqipëri, sepse pam shqiptar mira shqiptar që protestuan në mënyrë shumë të qëndrueshme, shumë serioze, shumë solide, absolutisht duke respektuar edhe afatet kohore si shtat juve të caktuara dhe duke dhënë një mesazh të qartë të rezistencës popullore, të rezistencës ndaj këtij regjimi, por dhe të koshiencës demokratike që ka Partia Demokratike dhe të mos dëshirës Partia Demokratike për të provokuar, sepse mosbindja civile nuk është provokacion. Mosbindja civile është një mjet demokratik në luftën politike në një vend ku ka një regjim se ç'është ky joni. Si do të vijoj, zoti Sheo? Padyshim që do të ketë të tjera aksione politike. Sepse pas datës 7 tetor,
u krijua një lloj perceptimi që aq ishte. Deri ditën e dieshme, deri ditën e dieshme përveç aksioneve që janë bërë në parlament, përveç protestave në parlament nga ana e deputetëve të opozitës që janë përjashtuar. Janë bërë aksione në parlament, janë bërë aksione në Strasburg, po bëhen aksione në Shqipëri. Pra dyshim kjo rezistencë popullore, kjo mosbindje demokratike civile ndaj këtij regjimi do shkoj crescendo, do shkoj duke u rritur, do shkoj duke u forcuar për të detyruar regjimin të pranojë në qeveri teknike që në mënyrë të tillë ne të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme politike në Shqipëri me një siguri sa më të madhe që vota nuk do të deformohet, por gjithashtu dhe për të detyruar të regjim të lirojë liderin opozitës Sali Berisha, i cili mbahet i burgosur politik, izoluar politik, krejtësisht në kundërshtim me të gjitha ligjet, rregullat dhe kushtetutën shqiptare, krejtësisht në kundërshtim me të gjitha praktikat parlamentare të vendit, me parimet evropiane, dhe pra në kundërshtim të plot pra me ligjin, por vetëm me vendime politike dhe me urdhra politike. Dhe padyshim, kur nuk vepron ligji, por vepron politika si mas represionin dhe opozitës, dhe në ratë parë në rast në kryetarit opozitës, dhe të veproj njerëzit, dhe të vetojnë protestat për t'ju kundërbën represionit politik. Zoti Sheu, janë dy liderët kryesor të opozitës në arrest, jo vetëm zoti Berisha, po edhe zoti Ilir Meta. Pse PD-ja e ka lënë në heshtje zotin Meta? Nuk është parë asnjë fri Ilir Meta, vetëm fri Berisha. Nuk e ka lënë fare në heshtje, e keni gabim, absolutisht jo. Ky është perceptimi i krijuar. Po, unë do them të gjë, ne ngritëm që në fillim që moment e parë ishte diçka absolutisht barbare. Me mënyrën, Rëmbimi, jo vetëm mënyrën, shiko, në të gjithë botën demokratike ka prezumim papajësisë derisa nuk je dënuar me vendim forcë prerë. Dhe ku nuk paraqet rrezikshmëri apo ku nuk paraqet tendencë për t'u larguar, njerëzit ndiqen në formë të lirë. Ky është një formulë e qartë e botës demokratike dhe ashtu që aplikohet aq më shumë për një ish president dhe ish kryeminist si zoti Meta. Pra, absolutisht është e paimagjinueshme që këtu të arreston njerëzit, të izolohen njerëzit, të mbahet izoluar Berisha për një viti pa një proces gjyqësor, të kapet dhe të rrëmbehet atë mënyrë presidenti, deputetë të tjerë si Saljani të mbahen në burg për thjesht për fjalën e tyre dhe mos ketë asnjë reagim nga drejtësia, nga organet e drejtësisë, nga gjykatat. Pra këtu tregon që ne kemi një sistem drejtësie krejtësisht të pilotuar politikisht, ndaj cilit duhet kundërvën absolutisht përsëri në politike dhe këto protesta dhe këto lëvizje popullore, pa dyshim, ka një nga kolonat kryesore dhe lirimin e Sali Berishës, që është lideri opozitës dhe pa dyshim edhe të pjestarve të tjerë të rëndësishëm të opozitës të cilë mbajnë të burgosur politikisht, të izoluar politikisht në Shqipëri, që është Meta, që është Saljani, që janë dhe të tjerë njerës që mitësitët bia represioni i këti shteti. Është krijuar një lloj bindjeje që opozita shpresën e ka te ndërkombëtarët. Pra do jetë pikërisht ndërhyrja e ndërkombëtarëve ajo që do të vinte në presion, le të themi, qeverinë e më pas mund të krijohet edhe qeveria teknike që ju e kërkoni me aq insistim. Nëse kjo nuk ndodh, nëse ndërkombëtarët nuk e marrin këtë hap, do tregohen jo indiferent, por që nuk do ta pranonin qeverinë teknike, çfarë do të ndodhte? Unë më duket se kam thënë qartë edhe të tjera. Teksti kryesor nuk vihet ndërkombëtar, teksti kryesor vihet te populli shqiptar, te lëvizja shqiptare. Nëse nuk lëvizin shqiptarët kundër këtij regjimi, nuk lëviz kush në botë, duhet të jemi shumë sinqert me njëri tjetrin. Të gjithë bien në lëvizje mbasi lëvizin shqiptarët. Ky është një rregull universal në të gjithë botën dhe në të gjithë përplasjet me regjimet. Nëse njerëzit nuk lëvizin, nuk lëviz kërkush. Pra vëmendja kryesore, theksi kryesor, kolona kryesore e luftës politike në Shqipëri është mosbindja civile e qytetarëve shqiptar, jo e të tjerëve. A padyshim, kjo që duhet të gjenerojë pastaj dhe lidhet me ndërkombëtarët. Patjetër duhet të ketë reagim, se nëse s'ka reagim, jo, një sekond, reagimi i parë është këtu. Mos kemi iluzione. Reagimi i parë është këtu. Janë popujt vetë që vendosin për fatin e tyre. Nuk është kush tjetër. Ne jemi pjesë e mësuar që problemet na e zgjidhin zakonisht ndërkombëtarët, jo, zoti Sheu. Kjo është gjë më e keqe që në botë. Nuk ka një popull i cili pret t'ia zgjidhin të tjerat problemet e tij realisht nuk ecën shumë përpara. E pson gjithmonë. Popujt duhet luftojnë për të zgjidhur vetë problemet e tyre. Ti shikosh po bëhet në Gjorgji sot. Mbas deformimit të votave atje.
Ti shikoj ç'është bërë dhe ç'bëhet në vende të tjera, mbas deformimit procesit zgjedhor në ato vende, mbas skeletit të demokracisë, që reagojnë njerëzit. Mbas pari do të reagojnë qytetarët. Padyshim, kontakte me ndërkombëtarët e ndërsishme, bashkëbisedimet me ta e ndërsishme, prandaj u bë dhe vajtja në Strasburg, qoftë në eksplorimin e brendshëm në takime të ndryshme që patëm atje të gjithë së bashku me pjesë nga më të rëndësishmet të grupeve politike dhe grupeve të deputetëve të Parlamentit Evropian që aty apo me personalitete të tjera, qoftë manifestimi jashtë për të sensibilizuar, takimet me gazetarët padyshim kërkojnë të krijojnë një sensibilizim, të skarojnë, të dialogojnë ndërkombëtarët. Zoti Sheu, a mendoni se statusi non grata i liderit të Partisë Demokratike në një farë mënyre krijon një lloj ngërçi, qoftë edhe në marrëdhënie me ndërkombëtarët, sepse le të themi që takimet në Parlamentin Evropian ishin të suksesshme. Pra kishin një lloj rezultati, por krijohet kjo lloj stepi pikërisht prej statusit që Zoti Sali Berisha ka. Dhe në takimet që unë për shkak personalisht pata në Parlamentin Evropian, me delegacione të ndryshme janë atje me grupe parlamentare, kolonën kryesore që ngrita është Lironi i detyruar Sali Berisha. Pse? Se izolimi i Sali Berishës është koncentrimi të gjithë revanshit politik në opozitës. Kur një opozit i burgoset lideri saj, është burgosur opozita vetë. Kur një opozit lideri një opozitës është i tillë izoluar, kërkohet izolohet opozita vetë. Pra kjo është kryefjala dhe që ndonë këtë ngrita edhe në takimet që pata atje, po edhe në takimet i kam pasë të ditë në Tiranë me përfaqësuesit e Parlamentit Evropian që kanë ardhur. Pra, kjo është kryefjala dhe tu duhet koncentrohemi, sepse ai është koncentrimi i të gjithë revanshit dhe i gjithë skeleve demokracisë shqiptare. Dhe prandaj unë theksoj këtë gjë në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë të pa ndërprerë. Nga ana tjetër, unë ju shtua pyetjen, a pengon opozitën çështja e Berisë non grata? Unë do të shtroj ndryshe. A është e drejtë titulli non grata i Berishës? Unë mendoj se ne gjykojmë në këtë mënyrë. Ne luftojmë për drejtësi. Dhe unë them qartësisht që nuk është i drejtë. Absolutisht. Pavarësisht nga arsyet, pavarësisht se si është çështja, unë them nuk është i drejtë. Është i padrejtë. Prandaj ne do të luftojmë për drejtësi. Jemi përpara faktit dhe përderisa jemi përpara faktit duhet edhe skenare duhen ndërtuar me këtë realitet që jeni sot. Jo zonjë, unë për veten time nuk pranoj fakte që unë i konsideroj të padrejta. Unë luftoj që kur faktet janë të padrejta, të kërkojmë të skarojmë, të zbulojmë të vërtetën, të ndryshojmë se çdo gjë ndryshon në botë. E drejta vjen një ditë të dali, nuk del se zmendet drejta. Ky është një parim që unë kam në palëkundër në veten time. Prandaj unë them, së pari do të themi, do të gjykojmë, a është drejta apo është i padrejtë kjo gjë? Dhe unë them, ja, unë them qartësisht mendimin tim, është i padrejtë. Prandaj ne do të luftojmë për të bërë që e vërteta të dali, edhe për të gjithë do të dialogojmë me partnerët tanë më të mirë, për të bindur, për të parë, për të argumentuar pse do hapa kjo është e padrejtë. Pra un jam padyshim që të dialogojmë dhe të skarojmë këtë gjë, të shtojmë kontaktet tona, të shtojmë bisedat tona, të gjejmë të gjitha mënyrat për të bërë që e drejtë dalë. Dhe të jeni të bindur që un jam i bindur që shumë shpejt dhe kjo e drejtë do dali. Dhe kjo mjergull e madhe krijuar këtu brenda Shqipërisë, të jeni të bindur që iniciimin e saj, kjo që ka ndodhur me Berishën, e ka këtu. E ka nga regjimi, e ka nga elementet tjerë që donin të... Pra, ju po thoni që gjithka është orkestruar në Shqipëri? Absolutisht, zanafillën e ka në Shqipëri, mos kemi iluzione. Pasandaj, pa dyshim, janë involvuar dhe të tjera segmente, por zanafillën e ka në Shqipëri. Ashtu si, prandaj, çdo gjë ka, këto gjëra, prandaj duhet dhe lëvizja tjetë në Shqipëri. Prandaj duhet edhe resensat e Shqipëri. Si ishin iniciativat e reja opozitare? Ka lindur një subjekt i ri opozitar pak ko më parë, ndërko që janë kryuar prej kosh edhe disa partit të vogla opozitare që janë shprehur dhe unë për i referohem këtu Zotit Ali Beja që nuk kam si synim të marë votat e Sali Berishës. Do përpiqem të vjel ato vota të ati elektorati që është ende i pa qartë. Por ama nuk i ka kursyer kritika ndaj Sali Berishës, madje edhe me tone mjafta ashpra. Në qose do duash mendimin tim me shumë gjatësi, unë do them i shikoj shterp. Shterp, shterp, shterp. Pra, absolutisht pa produktive për në mbrojtje të vlerave dhe demokracisë shqiptare dhe jo ndihmuese për kundrazi, për atë që kanë nevojë shqiptarët sot rotacionin. Po deklaratat e Zotit Ali Bejaj dhe nuk duhet harrojmë që Zoti Ali Bejaj ka qenë ministër në kohën e qeverisë Berisha.
zonjë, unë nuk merrem me personazhe që për mua nuk janë relevante. Unë them që kolona kryesore e demokracisë shqiptare e opozitarizmit është Partia Demokratike. Është koalicioni që është krijuar dhe ju e keni vënë që zakonisht përpara se të nis fushata që kohët e fundit ka qenë gjithmonë agresive në vendin ton, lindin këto parti të reja që më pas shuhen. Po, përgjithsisht shuhen rasti, dhe mbas. Është ky rasti? Përgjithsisht ashtu shuhen dhe mbas fushatës. Pra, tu kemi kolonën kryesore, që është Partia Demokratike. Thelbi i opozitës shqiptare është Partia Demokratike. Nuk ka opozitë shqiptare, nuk mund ketë opozitë shqiptare, për vetë kontekstin e vendit tonë në këtë periudhë. Unë nuk e di çfarë ketë mbas 50 vjetësh, por pa Partinë Demokratike. Kjo është elementi që duhet kuptojmë të gjithë. Dhe prandaj duhet forcuar koalicioni rreth Partisë Demokratike, sepse është e vetmja mundësi për të përballur me këtë regjim dhe për të përmbysur me këtë regjim. Padyshim, kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha, nuk është kush tjetër, i cili përbën elementin kryesor dhe prandaj mbahet izoluar dhe prandaj tentohet të mos lejohet të ketë kontakte sepse është frika ndaj tij nga ky regjim. Ju falenderoj shumë zoti Sheo për prezencën tuaj dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit juve. Ditë të mbarë. Mirupafshim. Do të kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.